Historia që do të kemi sot në këtë pjesë ka të bëjë me një zonjë e cila në fakt na afrymëzon me forcën e saj. Oriola Rokaj është një zonjë në fakt që para 4 vitesh diagnostikohet me sëmundjen skleroz multiple dhe para 2 vitesh madje ka rrezikuar të humbiste aftësinë për të ecur. Sot ajo do të na tregojë sfidën e saj me këtë sëmundje dhe patjetër jetën e saj. Me mua Oriola Rokaj, e cila është në një lidhje Skype, përshëndetje të dashur. Përshëndetje dhe unë. Faleminderit që je sot me ne, uroj të jesh mirë. Po, po. Faleminderit edhe juve për mundësinë. Kënaqësi. Oriola, ashtu sikur të thash në fillim, jeta jote para 4 vitesh, në mos gabojmë, ndryshon totalisht. Ti diagnostikohesh me sëmundjen skleroz multiple, por duke qenë se kemi shumë njerëz që mund të jenë duke na ndjekur dhe patjetër duan të dinë më shumë për këtë diagnostikim, të lutem na trego pak si e kuptove që diçka nuk po shkon me shëndetin tënd. Atëherë, për këtë sëmundje nuk është se ka shumë njohuri. Dhe realisht është një alarm, një këmban alarmi, dhe është njëherë që në të njerëzit fillojnë dhe kanë disa probleme të caktuara, duhet të shkojnë te mjeku patjetër. Edhe unë personalisht, kur fillova të kisha disa mbyrje të këmbës ose të dorës, ose disa shenja të tilla, nga që jam person shumë aktiv dhe punoja disa punë, nuk i vija re dhe ne këtë kulturën mjekësore tonën që e kemi pak të funduar dhe nuk shkojmë te mjeku derisa të vështirësohemi realisht. Kështu që ajo thirrje që unë dua të bëj është që nëse ju keni shqetësime të herë pashershme, duhet të shkoni patjetër te mjeku. Kështu filloi dhe historia ime dhe sëmundja ime gjithashtu. Filloi me mbyllje të këmbës së majt, pastaj të dorës, pastaj e kuptova që vështirësia në ecje kishte filluar, por nuk doja ta pranoja. Mbasi u diagnostikova me skleroz multiple dhe nuk kisha fare informacion për këtë sëmundje, ishte shumë e vështirë pjesa e pranimit, sepse realisht është një sëmundje që ti nuk e ke idenë, por që në fund të ditës dhe në fund të gjithë procesit ti duhet ta pranosh. Dhe pjesa e pranimit është shumë e vështirë dhe unë realisht duhet i këshilloja edhe persona që realisht mund ta kenë si sëmundje ose mund të jenë hapat e para ose mund të kenë disa vite më tepër, që ne nuk duhet dorëzohemi, sepse ne jemi si gjithë të tjerët, pamundësia jonë fizike nuk na bën ne që ta kufizojmë jetën tonë, ta jetojmë jetën tonë në të gjitha dimensionet, të punojmë, të gëzojmë familjen, fëmijët, edhe pse jo mos jemi jemi shumë produktiv në jetën tonë dhe të vazhdojmë. Ne të mësojmë edhe me këtë vështirësinë, sepse nuk ka asgjë. Kjo është një stil kalimtare, mendoj. Oriola, unë shoh një zonjë shumë pozitive dhe me plot forcë dhe më lejo të komplimentoj për këtë forcë që ti po përcjell. Megjithatë, e the dhe vetë që momenti i diagnostikimit dhe më pas procesi i pranimit ishte më i gjatë dhe më i vështirë. Por si arrite ta pranosh këtë? Atëherë, ideja është që nuk duhet të lexosh shumë informacione në internet, por nuk ka kundërta të kundërta. Të vetë do lexoja shumë. Dhe realisht mora pjesë në shumë forume botërore europiane, sepse realisht doja të dija dhe mendoja që kisha forcën e brendshme për të përballuar të gjitha komentet, sepse jo vetëm ne këtu që jemi pak skeptikë dhe të çuditshëm kur vjen fjala për të gjykuar të tjerët ose për të bërë sikur ne realisht të ndihmojmë, por në fakt nuk ndihmojmë të tjerët me komentet tona të çuditshme. Atëherë fillova dhe thash, "Ok, por jo la duhet ta mbledhësh veten, çka tani ka ndodhur dhe nuk është më në dorën tënde, po hajde të bëjmë diçka për ta përmirësuar situatën." Do të thënë, momenti pranimi fillon nga vetja. Nuk duhet merremi shumë me pjesën, sepse në momentin që është fakt dhe ne na ka ndodhur, atëherë hajde ta përmirësojmë situatën dhe të bëjmë çka mundemi dhe jo të fokusohemi që po çfarë na ndodhi ne, po pse më ndodhi mua, apo të kemi atë ndjesinë që do na mëshirojnë, absolutisht jo. Ne nuk jemi për mëshirë, ne jemi individ si gjithë të tjerë. Thash, unë eci me walker, kam gati një vit e gjysëm. Sigurisht ishte pak problem në fillim sa u mësova sepse njerëzit kishin ato qëndrimet e tyre të çuditshme, por tashmë jam mësuar dhe e vazhdoj jetën dhe mundohem të shijoj në të gjitha dimensionet. Bravo. Oriola, nëse do ta kishe, kemi dëgjuar shpesh për sklerozën multiple që nëse kapet në fillim edhe nëse mjekohet ashtu siç duhet me terapitë duhura mund edhe të përmirësohesh më shpejt, sepse mungesa informacionit është kjo që sapo the mund të përkeqësoj situatën. Do të kishte ndodhur ndryshe ty? Sigurisht, patjetër do të kishte ndodhur ndryshe. Nëse unë janë dy burime kryesore në të cilat sëmundja avancon, realisht nëse ti nuk i merr në konsideratë. Është mënyra e ushqyerit që duhet të jetë patjetër shumë e shëndetshme. Ne kam nisur dorë nga ambëlsirat, nga brumrat, nga ushqimet reale të pashëndetshme, sepse nuk e mendoja që këto kishin kaq shumë fuqi në fakt në gjithë këtë proces, por shumë e rëndësishme. Gjithashtu, unë bëj edhe palestër, ai sa mund të bëj me walker, por sigurisht ditë pas dite mendoj që jam më mirë dhe të bëhem më mirë akoma. Domethënë,
Me këtë duhet të jap mesazh të gjithë njerëzve që na dëgjojnë, që ne duhet të lëvizim sado pak. Nuk ka rëndësi nëse ti mund të jesh edhe në karot, ose ti mund të jesh edhe në shtrat, apo ti mund të jesh edhe në gjendje më të keqe, por ne nuk duhet dorëzohemi asnjëherë. Ne duhet të gjejmë forcën brenda vetes për të vazhduar përpara dhe duhet të jemi pozitiv, sepse ndikon shumë në gjendjen tonë shpirtërore. Ne nuk mund të rrim dhe të mundohemi dhe të bëjmë të mundohemi për të qenë më okay me veten, por nga ana tjetër ne i ndëndojmë më shumë familjarët tanë. Dhe kjo nuk na ndihmon fare procesin, duke qenë ne mirë edhe familjarët tanë janë mirë. Kështu që patjetër ne do të gjejmë forcën për të ecur përpara. Orola, kur para dy vitesh thash në fillim që kishte një rrezik që të humbje aftësinë të ecësh. Si ta komunikuan dhe si e kape këtë moment? Nuk ishte e nevojshme të më komunikonte dikush, sepse unë po e shikoja veten time. Por kjo ndodhi pas një pata disa humbje shumë të rëndësishme në familje. Pastaj dhe im birë pati një problem shëndetësor dhe gjitha këto ndikuan në përkeqësimin tim. Por tashmë ne jemi futur në sistem dhe jo se vendja na ka ikur me njerëzit që kemi humbur, sepse jeta do vazhdoj, po janë gjëra që janë përtej. Do me thënë, humbja njerëzve të dashur të familjes është përtej nesh. Është dikush tjetër që e ka bërë atë. Kështu që ne duhet marrim forcat dhe të vazhdojmë jetën përpara me aq sa mundsi kemi dhe të vazhdojmë fjalën më të mirën tonë, edhe pse jo të jemi pozitiv me njëri tjetrin, mos jemi paragjykues, mos gjykojmë njëri tjetrin, mos merrem me problemet e tjerëve, por hajde t'i ndihmojmë, hajde t'i japim dorën në atë që është tonë, atë sinqeritetin tonë që jemi pranë njerëzve. Sepse kjo është në fund të ditës, nuk është në fund të ditës, sepse duke kaluar shumë kohë në rrjetet sociale, ne realisht kemi institucione, modele të caktuara, të cilat nuk janë të tilla. Me gjithë respektin për muzikën apo mënyrën se si dishën apo nuk e di sa çfarë tjetër, sepse që të ndihesh diçka dhe ta kesh atë në institucion duhet patjetër të ketë një mesazh. Do që ne të na mësojmë diçka, ne do të jemi një model për fëmijët tanë. Kështu që hajde merremi me gjërat e rëndësishme, hajde lexojmë dhe hajde zhvillohemi dhe hajde përmirësohemi në më të mirën tonë. Oriola, përmend djalin tënd, edhe do doja të ndaleshim këtu. Ke një djalë 6 vjeçar apo jo? E pash me jetë, sepse e shoh që sa përmenda djalin më një herë buzqesh edhe e kuptoj që është motivi i jetës tënde. Tani djali edhe pse i vogël besoj ka kuptuar situatën tënde ose ke tentuar t'i shpjegosh në një farë mënyrë. Ma trego pak. I kam shpjeguar që mami ka vrarë këmbën dhe ne do të shërohemi dhe në atë momentin që ne kemi sepse mundohem që të jem shumë mirënjohëse dhe besoj që jam me fat dhe bekuar. Për te fakti që kjo sëmundja është një sfidë që unë po e kaloj, por kjo do kaloj dhe do njëtë një ndër e keqe. Unë mendoj që sëmundja nuk ka ardhur vetëm për të keqë, ka ardhur dhe për të një më ka ndihmuar për shumë gjëra, më ka dhënë forcë. Eliori, e them gjithmonë, është Elior që e të mirë, është një zemër e madhe dhe zemër e time të vogël, të brënda. Është një arsye e fortë që unë të vazhdoj për para. Ai është mësuar tashmë me rutinën tonë. Të ndihmon? Por ajo është mua, po, më ndihmon. Realisht, në fillim nuk e përjetoja mirë, po mundohesha mos ta jepja vete, sepse mendoj që ne kemi sjell një jetë fëmijë që ka të jenë të lumtur. Dhe nuk i kemi sjell një jetë fëmijë që ti mërzisim apo ti stresojmë. Por nga ana tjetër këto janë gjëra që ndodhin, ky është realiteti. Unë nuk usmura sepse doja, kjo ndodhi dhe tani jemi këtu. E rëndësishme është që unë do bëhem absolutisht më mirë, kam besim fort tek vetja dhe po punoj fort. Nuk ka rëndësi nëse nga 0 në 1 ne duam shumë kohë për të shkuar. E rëndësishme është që ne të shkojmë atje, të shkojmë drejt përmirësimit dhe të kemi këtë diellin e brendshëm dhe këtë fushinë e mirë brenda vetes. Dhe ku ka më mirë se ta shpërndajmë? Sepse ne pasqyrojmë mirësitë e njëri tjetrit vetëm nëse japim modele të mira. Oriola, do të ndalesha pak edhe tek jeta jote pa hyrë në detaje dhe pa të vendosur në sikletë absolutisht. Ti je një nën single, ti je para disa kohë që je divorcuar dhe jeton vetëm me djalin tënd. Ka qenë arsyeja kjo për ndarjen tënde? Jo, nuk ka qenë kjo arsyeja. Unë jam një person që nuk e shikoj që gjërat nuk shkojnë mirë. I flas, jap mundësi të dytë, siç e ka merituar. Por në moment që ti e shikon që gjërat nuk ndryshojnë, atëherë ti thua më mirë po e rris vetëm. Unë jetoj edhe me babin, sepse mamin e kam humbur, dhe jetoj edhe me motrën dhe me dy nicet e mi. Jemi një familje madhe dhe kemi shumë dashuri brenda. Dhe Eliori ka dashuri pafund për t'i ofruar. Nuk ka qenë arsyeja kjo e divorcit. Unë i kam dhënë drejtim situatës vetë, sepse në këtë jetë nuk na duhet të shtojmë vetes probleme. Ne jemi qenie që dashurojmë dhe dashurohemi. Dhe ku ka më bukur se ti falësh dashuri pa kushte. Kështu që këtë energjinë e mirë dhe këtë pozitivitetin unë do ta fokusoj te Eliori, te familja ime dhe tek vetja, se sa të investohemi, sepse mendoj që raporti, marrëdhënia në çift duhet zhvilluar. Të dy partnerët rriten së bashku dhe japin model pozitiv te fëmia. E nëse nuk është kështu, atëherë secili duhet vazhdojë jetën e vet.
personi jetën e tij dhe ne jetën tonë të lumtur. E mendove momentin që po ndodhte ky ndryshim në jetën tënde që do ta kishe më të vështirë apo e ke më të lehtë sot? E kam më të lehtë. E ke më të lehtë sepse në momentin që ti nuk ke njeriu në dur në krah, atëherë më mirë je vetëm, më mirë je me familjen tënde, me njerëzit që t'japin forcën dashurisë pakishte, sesa të kesh dikë i cili realisht nuk është para aty. Kështu që kjo është dhe këshilla tjetër për zonjat tona që na ndjekin, që realisht më sa nuk ndihen të vlerësuara. Dhe nuk ndihen mirë dhe nuk shikojnë që japin dashuri dhe ta marrin këtë dashuri disa herë më tepër ose në të njëjtin pozicion, po themi, të largohen dhe secili të vazhdojë jetën e vet. Të kenë respekt për veten dhe ta duan shumë veten, sepse jeta është një. Të vjen vetëm një herë dhe ne ku ka më bukur se ta shfrytëzojmë vetëm në momentin ku ne japim dashuri, ku ne shijojmë të bukurën, ku ne punojmë dhe zhvillohemi. Oriola, më tregu pak edhe për rutinën tënde. Ti je sociologe, por si e ke rutinën? Atëherë, unë punoj në shtet, në qendrën e emergjencës të Tiranës, jam në rolin e punojse sociale tashmë. Kam punuar shumë vite në organizatën SOS, kam punuar shumë vite në një organizatë tjetër DEVEI, ku jam ndier shumë mirë, kam punuar në një qendër zhvillimi me fëmijë me aftësi të veçanta që kam marrë dashuri pafund dhe kam falur pafund, pavarësisht se ata ishin fëmijë që kishin disa specifika të caktuara. Edhe tani, por tani për shkak të situatës time fizike, jam duke bërë punën time online. Okay. Ndërkohë kam pasur edhe projekte me disa televizione, ku në rolin e sociologes jepi opinionin tim për tema të ndryshme, dhe kjo më qenë të shumë dhe e bëjmë shumë dashuri. Mundohem të ambush të lexoj, mundohem të ambush ditën time, me sa më shumë gjëra të bukura dhe të zhvillohen. Sepse do ta kaloj këtë, do të filloj tani ka ardhur pranvera, kanë filluar çelin dhe lulet, edhe do të çelë edhe unë nga dal nga dal dhe jam duke parë për projekte të tjera që ta mbush ditën time sa më shumë. Bravo, më pëlqen që je shumë aktive. Ndërkohë dua të di edhe pak vëmendjen që kanë institucionet shtetërore ndaj teje, Oriola. Si është? A ke ndim? Unë besoj që çfarë në shteti mund të na ofrojë na ka ofruar. Ne kemi vetëm medikamente, vetëm dy medikamente të cilat i ofrojnë pacientëve që kanë këtë sëmundje. Janë shumë pak në fakt dhe janë pa përfitueshme sepse stadiet e sëmundjes janë të tilla që për shembull personalisht për shembullin tim brenda 4 viteve unë i pata të gjitha episodet. Domethënë nga të përfundova në karrocë, tani jam në walker, por kjo është fal forcës time të brendshme që unë i kam thënë vetes jo. Por ne po përfundoja në karrocë nuk ishte asgjë keq, unë mendoj që njerëzit të gjitha gjërat të botës kanë zgjidhje përveç se njerëzve që ikin nga kjo botë dhe ne nuk kemi çfarë të bëjmë për këtë. Në momentin që ti duhet t'jesh me njohës, Zotit, Universit, njerëzve që trejnë pranë dhe të ndihmojnë, dhe t'ja të shkorta vetës për të eqën për para. Gjithmonë vetëm me pozitivitet, dhe vetëm me mirësi. Nga informacionet që kemi, Oriola, më ndihmo dhe ti me shifrat, me statistikat, si është aktualisht gjendja me njerëzit që vuan nga skleroz multiple në Shqipëri? Është shtuar si humbi dhe më vjen keq për këtë sepse ka shumë të rinj në fakt. Dhe kjo pjesë e trajnimit është strategji më vete dhe është forcë më vete, po unë besoj që të gjithë duhet të luftojnë, unë besoj që ata më dëgjojnë, realisht duhet marrin më të mirën, edhe nuk kërson po e them këtë thjesht për të dhënë kurajë ose sepse unë jam duke e kaluar vetë, nuk kërson nuk kam degëri, padyshim që unë kam degëri, padyshim që unë i kam kaluar depresionet e mia të caktuara, padyshim që jeta ime nuk është gjithmonë plot me ngjyra. E rëndësishme është që ne fillojmë sikur edhe tani mbas kësaj interviste njerëzit të ndikohen dhe këto sugjerime dhe këto këshilla ti marrin për bazë realisht sepse unë i dua fort dhe kjo është e vërteta dhe unë jam duke e kaluar vetë, nuk është se unë jam më mirë dhe njerëzit mund mendojnë që përderisa ti je më mirë, po unë jam më keq se ty, po çfarë flet tani? Jo, duhet i marrin më të mirën e mundshme dhe intervistën, sepse shteti në fund të ditës apo mjekët do të ofrojnë ty ato dy medikamente që kanë, sepse nuk kanë mundësi tjetër dhe fizioterapi nëse ti shtrohesh në spital apo diçka të tillë. Se gjitha gjërat e tjera ti i ke vetë në dorë. Pra, pse duhet unë të fokusohem se çfarë më bëjnë mjekët mua, ndërkohë që unë si individ, së brendshmi, duhet që këtë forcën time ta shfrytëzoj vetëm për të përmirësuar. Sepse ne nuk është se kemi ndonjë punë tjetër, ne thjesht duhet të bëhemi më mirë. Dhe të rikthehemi fuqishëm jetës tonë, dhe rutinës tonë. Oriola, më duket sikur edhe mentaliteti ka ndryshuar, pra solidariteti i njerëzve ndaj personave që janë të diagnostikuar me sëmundje është më i lartë. Pra paragjykimet sikur janë zbehur apo jo? Apo ekzistojnë akoma shumë? Mendoj që ekzistojnë, por unë mendoj që mos fokusohemi shumë te kjo. Unë mendoj që të gjithë njerëzit duhet ta kalojnë këtë, nëse ne ju kërkojmë ndihmë, ata duhet ta na ndihmojnë, por nëse ne nuk ju kërkojmë ndihmën, sepse dhe mënyra se si shprehen dhe mënyra se si kanë qasjen për të na ofruar ndihmë,
është pak e çuditshme, të tipit që posa gjuna, po gërgja vaj, po pas këtë fëmi, do me thënë mënyra se si ta të gojshon. Komunikimi është artë më vete, dhe jo të gjitha nevoj që ten diploma për të komunikuar mirë, por unë mendoj që dëshmëria njerëzore në bëndë të jemi njerëz më të mirë. Nuk ka nevoj për pasur një diplomë, për pasur inteligencë emocionale, për të qenë i qetë në darkë, kur ti për kokën të jasë të kujo, dhe për të menduar që unë edhe sot, edhe në këtë gjendje kam bërë maksimumin. Kështu që ky është mesazhi që realisht duhet t'u jap të gjithëve. Duhet të ecim përpara, dhe duhet ta marrim jetën me pozitivitet dhe duhet ta jetojmë. Duhet ta jetojmë patjetër sepse na vjen vetëm një herë dhe këto janë ditë që ikin, nuk na kthehen më. Dhe përderisa ne të njëjtën kohë shpenzojmë për të menduar pozitivisht dhe negativisht, atëherë pse mos ta përdorim për mirë? Të kemi atë sensin pozitiv dhe të krijojmë rrugë komunikimi në fushën tonë, edhe me njerëzit më të thjeshtë mundshëm që ne takojmë. Oriola, duket patjetër e the dhe vetë që ke kaluar momente shumë të vështira pranë depresionit e kështu me radhë, po një moment ku ke thënë unë nuk ja dal. Ka qishte, e ke menduar, apo ka qenë thjesht një mendim kalimtar? Edhi ti po mundohesh, të falenderoj shumë që jep këto nuanca bisedës, edhe nuk kam qenë pranë depresionit, kam qenë në depresion. Ka që kanë qenë momente ditën e të tëra që vetëm qaja, dhe këto e boja sigurisht pa më parë familjar, ose në momenti që isha vetëm, por nuk është nxorë gjë në dritë, e kuptoja që vetëm selloi ajo hapësira gri dhe patjetër kjo nuk ishte Oriola. Unë duhet jepja forcë vetes të vazhdoja përpara sepse realisht nuk është se arrin gjë me depresion ose me mërzitje apo diçka tjetër. Por të gjithë ne mund të fillojmë tani, nëse deri dje ka qenë ndryshe, deri tani ka qenë ndryshe, ky është momenti që ne me pozitivitet të ecim përpara dhe të bëjmë maksimumin vetë si individ, për veten tonë. Absolutisht. Ke menduar që të bësh ndonjë terapi edhe jashtë vendit Oriola apo janë mundësit ato që të kufizojnë? Dhe jo, kam shkuar. Kam shkuar, por në momentin e mos pranimit dhe që nuk e pranoja që mund të mendosh se mua, që një njëri super aktiv që bëja disa kohë, që vrapoja për të mbetur standardin e një testës e të tjerë, po kam shkuar, por në momentin që diagnoza ishte e njëjtë, dhe nuk ishte zgjidhje tjetër, sepse duhet të jetosh në një qytet evropian që ti të përfitosh realisht mirat e tyre që ata kanë, padyshim kanë politika sociale shumë të zhvilluara, padyshim që kanë mjekime të tjera. Por në këtë stad që ne jemi, unë mendoj kjo Shqipëria jonë që herë na rinë gushtë dhe herë e shajmë dhe pa fundësisht duham të ikim, unë mendoj që t'japim kontributin tonë këtu se një vit, por deri sa jemi duke jetuar këtu edhe duke rritur fëmijët tanë këtu, pastaj në një moment të dytë kur jemi më mirë apo kur ta jepen mundësi pse jo, mund të jetë një opsion i mirë dhe largëzimi. Për të mirën time shëndetësore, për edukimin e tim birë akoma më të mirë, edhe për të ndërtuar një jetë të re, por në këtë moment aktualisht duhet akoma të bëhem më mirë. Oriola, ti je shumë e re në fakt dhe më bëhet qefi që ti gjithkohës jep mesazhe pozitiviteti, ashtu sikur se do doja nga ty tani, duke qenë se jemi drejt fundit të intervistës. Cili është mesazhi yt kryesor që jep tek njerëzit që mund të ndjekin, po edhe tek ata që duhet të ndihmojnë, pra që mund të jenë institucionet ose diçka tjetër që ke një thirrje për të bërë? Okay, ajo që unë dua të them është që ne jemi njerëz si gjithë të tjerët, përveç pamundësive fizike që mund të kemi. Nëse realisht ka nevojë për njerëz dhe potenciale, duhet të punsojnë dhe të marrin në posë, sepse mendoj që punësimi i njerëzve me aftësi kufizuara ose me aftësi ndryshe është shumë problem. Sepse realisht mendojnë që janë të sëmurë dhe ka njerëzit nuk vlenë jonë, ne vlenë shumë, ne kemi kapacitetet dhe të them ne flasë në emër të gjithë personave që njohë për realisht, dhe që janë shumë të rinjë dhe kanë shumë potenciale. Që që dojnë lutësha që të mos të gjikonit dhe mos të paragjikonit, por realisht të provonin këta njerëz dhe kapacitetet e tyre të shfrytëzonin në të mirë të kompanisë të tyre dhe në të mirë të individit për të zhvilluar. Ajo, gjëja tjetër që duhet të them se cili nga ne duhet të fillojë nga vetja, duhet të ketë shumë respekt për veten dhe shumë dashuri për veten e tija. Dhe ti thot vetes shumë në gjithë gjëra vetëm të bukura, mirënjohje dhe falënderimi, dhe të vazhdojmë dhe të ecim përpara vetëm me pozitivitet. Sepse realisht komunikimi është ai që ngro ura, po komunikimi është ai që i prish marrëdhëniet. Kështu që mos fokusohemi dhe mos tanisim ditën me energji jo të mirë, apo duke u ankuar, sepse ndonjëherë mendoj që ne jemi në këtë stad dhe po themi, hajde t'i bëjmë gjërat më mirë dhe më bukur. Po njerëzit e tjerë që kanë një punë, që kanë shëndet, atëherë ç'kan? Kështu që realisht duhet të jetë një shkumbje e fortë e mentalitetit, e përkatësisë individuale dhe të cili duhet të bëj atë procesin e katarsisë dhe të mendoj realisht faleminderit Zot që jemi mirë. Por dhe nëse jemi kështu, ne nuk do bëhemi më keq, ne do bëhemi më mirë. Kështu që hajde të bashkojmë forcat edhe të shpërndajmë ato energjitë mira dhe pozitive me njëri tjetrin dhe ta ndihmojmë pas punë njëri tjetrin. Sa mund të themi. Edhe diçka të fundit, cilat janë projektet e tua, ëndrat e tua që pretendon të realizosh në të ardhmen?
Kam shumë dëshirë që të bëj një projekt në formën e TEDx-it, por që dua ta bëj edhe si show, që unë edhe këndoj edhe recitoj. Kam kërcyer dhe shumë bukur, por në këtë stad që ne jemi nuk mundemi. Pastaj kam dikun ndonjë televizion, nuk e di ku mund të më ofrohet mundësia që të bëj, të kem një program me tema sociale të caktuara, por që janë shumë të ndjeshme për kohën e tanishme dhe ta ndiej veten, le të themi, aft edhe pozitive për t'i dhënë këto mesazhe dhe për të dhënë kontributin tim si individ. Dhe patjetër, të punoj edhe në një OJF ku mund të jap kontributin tim real për njerëzit që janë në nevojë, për fëmijët që janë në vështirësi ose për njerëzit me aftësi ndryshe. Gjithmonë jam e hapur për bashkëpunime. Edhe unë uroj që të gjitha këto projekte dhe ëndra të realizohen. Oriola, ti meriton gjithçka sepse je shumë pozitive dhe patjetër me një dëshirë shumë të madhe për jetën. Të falenderoj shumë për këtë intervistë, dashur. Ju falenderoj shumë Eri për gjithë mundësin dhe shpresoj të shikemi përsëri. Patjetër, patjetër. Faleminderit, gjithashtu mirupafshim. Mirë, shkëputemi në pak më të publicitetit, jemi pas pak në pjesën e fundit.